Das schmerzt sich schon. Ich habe nur so eine Bühne, grazie nero. Chi qui des? Gibt kann man für uns schon hören. Pomera, hier dich in der Jemi. Schmier Qualität. Das ist ein Jemi mit mir. Schöp und Maro. Okay. Po. Ma vje pa Po, e doa të shi e doa urgent, kam i mund urgent e për ti. I thua e doa këtu të zyra. Po. Ok. Kam i mund të rëndësishme për ti. Po, që është shumë i rëndësishme. Po, që kërkoj një punë pasë. E me përsinë. Po t'jo dhe për. Qo e të përë. Jam perfekcioni, për këtë bit me grupin në në kënjo limit. Më njëzën Berlin, dark në split, na. Më njëzën Berlin, dark në split, na. Orët e vona, minutat shtrejta, lejrat e fshita, fëmrat e ndëta. Ja shke saj bote si aliena, kërmin për mbisto në ekvena. Po në top gjithmon në ne do jena. Vjetë ishte në tavolini kena. Në biznes jëmë i mirë, si pra
продукт, не помши в ниш, пекин в язера, бери ми, ча по тему, ню едини. Ю едини, ча по тона, ю едини, чу е бона, лоя, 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 оше юна. Лоя, оше юна. Качам чефи на реплейна, марим шиша, то и вейна. I'm just mine, okay, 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 okay. We're on top every day, and for the music we get paid. Not that deep, we get it late. That's try music, but no upgrade now. That's try music.